me këtë sistem, me Tirana ka 6% direkte, do të thotë merr 24% të votave, përkthehet në 52% deputete. Direkt ka 5-6 deputet më shumë vetëm me këtë sistem. Nuk u fol për atë. Nuk u fol për sistemin ekonomik që e mban në këmbë Tirana. Absolutisht, pse? Sepse të njëjtit njerëz, a faktor ekonomik, që janë njerëz që marrin më shumë tendera dhe më shumë vepra publike nga Tirana, janë njerëz që po tapin të gjithë. Portalet kryesore, televizionet kryesore, familjet Berisha, janë njerëz që mbajnë reklamat e tyre. Pra, me një dorë marrin vepra publike, tendera, kulla, që farë mali, dhe hotele me pesyje, me dorën tjetër, të kanalet e media familjet Berisha, të portalet e familjet Berisha, i gjenë, kuzo mund të klikoj tani, dhe i gjenë që janë sponsorët kryesorë, janë generatorët ekonomik që mbajnë me vënde puna ta. Atere, pse do të kjo? Pse është kjo një teatë kjo? Pse, Zoti Berisha ka kërkuar me Zotin në bashkë të Meta, ka kërkuar që të bëjnë një skem me cila ka dy ekuacione. Ekuacioni i parë është sa më shumë njerëz të trasin dhe sa më shumë të jemi alternative vetëm, të jemi monopol i opozitës. Skema e vjetër bolshevike, aq më shumë imunitet dhe amnisti kemi për nga gjykimi penal. Skem që me faktorin amerikan besoj në tashmë në skakiren politike, i ka ikur, i është prishur, dhe kjo e ka irrituar. Dhe në fakt, ai kundërshtar të vërtet ka, si që dhe u artikulua atë ditë, se të që është preja, ju është konë kundë më dhëmbi, të Altin Dumani, të Cpapu, të gjykata e përstashme, aty shkonte më shumë retorika. E dyta, kërkon që të bëj një ushtri skrevrish politikë, ne që e militant, po në fakt nuk janë militant, dhe se tjesh militant, nuk janë pre izvujtaris aty. Aty ku e të bëhet një ushtri me sklevër ekonomik, të cili nga tatra Parti Demokratike, dhe shmë ka rrët 7600 mosgaboj seksione dhe grupë seksione një Shqiprinë. Të gjitha ta janë poftojse me roga, me pu. Sepse u folë dhe për masat e protestës. Bulevardi mund të amasi kushdo qytetar që jetojnë teknologi të cili ka një smartphone me satelitor, me Google Maps. Kështë më shumë të sa 11 km katror bulevardi nga Filipi Kryeministris dhe i të Akademia Arteve. Nuk u mbush më shumë të sa dhe i të ura bje e parkut linia që bje më shumë të sa 6.000 km katror. Që ku të tjetë 2 veta për metrë katror, kishte më shumë të sa 12.000 veta. Po ta rastin më pozitiv që me ndimë tim të kishe 12.000 veta. Po e dhëmë ka 15.000 veta. A tani, në qofte është bërë paralele, është bërë pushteti madhe, pushteti vogël. Pushteti madhe është Rama që ka administratën e të i pryrë për 180.000 veta, pushteti vogël është Berisha, që ka instantat dhe strukturat e partijës të të pryra me 7500-7600 seksion, grupë seksione, të cilë vinde me injeri për të. Ok, si, ndërko, ti si eshe zgjidhjen e opozitës nga këte etudje? Je për alternativën Basha, për propozimin Çolaku të quajmë si të tjilë, apo për një drejtim kolegjal të partisë? Jo, duke bërë prognozën, ne shofim e në zgjidhjet. Pra, në qëfëse në pjesën e parë ne për të këtë emisionit bërë prognozën, ka ku që janë problemet, ne gjejmë në zgjidhjet. Formula në vetë vete nuk është shumë e rëndësishme, e rëndësishme është kauza, pra, kërë që thamë. Për mua, në qëfëse pra të abstragojmë, në qëfëse ne do kishtim një opozit në dje, që do ishte pro drejtis, do ishte shumë e por pro drejtis. Drejtia, të di tiri të vëllajnë për Ministri Trama, pra për të parë drejtia një vënd i karinë dhe obori për Ministri Trama. Dhe të gjithë dhe shprej nga emisar të Zotit Berisha në media, që i datë korupcion që po bëndë një lirbeqja. Oke, si, mos më përhapë, kjo shesi zgjidhje? Atere, në unë zgjidhe shikoj, multi laritetin e opozitës, nuk është ajo e Zotit Çolaku, por një opozit policentrike, e larguar nga berishizmi, me një të korsi, pra pro drejtësis, pro shtetë të bashkuar të Amerikës, kundër kasës korruptuar, që është, do më thënë, kasës korruptuar me një fjalit, do t'jesh kundër aktorve ekonomik korruptuar. Dhe pasaj se cili në skemon e ti, se cili në shpejtin e ti, pra unë kam
pra për të përgjigjur direkt diku ku doni të dilni. Unë i kam njerëzit e mi më të afër politikisht, si zotin Bejko, si zotin Ali Bej, dhe i respektoj për atë qëndrimin e tyre, edhe unë mendoj pak të ndryshe për tyre, dhe ka një shpejtësi tjetër, se kush është më shpejt në rrugën drejt formimit të një propozite, do ta tregoj koha në rrugën e duhur. Por e rëndësishme është që të gjithë janë në të njëjtën kursi, kjo është zgjidhja. Tashmë do të thonë, edhe pse dje ju dha një refuzim shpresdhënës, me refuzimin tyre shpresdhënës për publikun shqiptar ndaj procesit. Se u kuptua që edhe me vurë zoti Berisha ka të njëjtën strukturë, të njëjtët njerëz dhe të njëjtat që përfaqësojnë të gjitha klanet, njëjtat interesa, të njëjtat vetë fitnore. Pra, është e lirë skema tani, skena për opozitën. Ke figura opozitare që dhe janë parkotuar gjatë këtyre tre viteve të punit, por kam dhe potencial prekosh. Zoti Endri Shabani, zoti Adreti Krapaj, pa diskutim informacioni Lulzi Bashës, do të okay. Shikohet. Engreta Libeaj, tashmë, qëko, edhe kjo ndarja që bëri Engreta Libeaj me, po e qoj, Engreta Edi, Lulland, zoti Roland Beko dhe Edvin Kuduri, po e tre emrat në spikatu. Mi spikatu i pa diskutim është Roland Beko, se ka shumë me rakë. Ok, mirësit, që ta kalem dhe te Kermali, ti me ndonë se do tjetë Basha e që duhet të qoj këtë kaos për para? Po, nuk ka lidhe dhe nuk e ti, Basha ka formacionin e ti, këta tre individ politik, gjithashtu i ofroj tashmë një opcion tjetër të djathëve që refuzojnë Berishën, po që duan më radikalitet ndaj Berishizmin dhe ndaj sistemi. Pra, duke u kryuar sa më shumë opcione, duke u kryuar sa më shumë mendime dhe ngjyrime, nuanca të ndryshme, por brenda të njëjtës kursi, pra brenda luftës pro SPAK-u dhe mbështetjes pa kushten të një partie perëndimore me flamur amerikan, jo kundër flamur amerikan, do t'i dashej duke u ofruar sa më shumë polaritet në këtë po e quaj grupim, aq më shumë ka dhe opcione për të fituar njerëz që kanë mendime të ndryshme, por që ok, Ermal, e njëta pyetje, si me ndonë se duhet ecë për para ajo opozit që nuk shef Berishën si të ardhme? Po që unë që në momentin që kam dalë, po dhe ku momentin kër humbi vendimi apelit që ja dha vullën në sali Berishës, unë kam qëndruar të njëjtën kaos. Pra, kauza e Lulzim Bashës është e drejtë. Në qofë se ne i kërkojmë sot Lulzim Bashës para opinionit publik, a i ka marrë akte politike. Pastaj, akti politikush është, përjashtimi i Sali Berishës, se ka bërë me doron e vetë. Akt politikush.